Pas 8 ditësh tension në pikat kufitare Jarin dhe Brnjak, Serbia dërgoi armatime të rënda ushtarake, tanke, helikopter, si formë kërcënimi dhe shfaqje të forcës përballë njësive speciale të policisë së Kosovës. Barikadat e kamionëve serb vazhdojnë të jenë prezente prej 8 ditësh në pikat kufitare. Qytetarët serb vazhdojnë të qëndrojnë të bllokuar në mes të barikadës së krijuar prej vetë tyre. Presidenti serb Aleksandar Vuçiç nuk e kurseu benzinën për zjarrin e ndezur me ultimatumin në adresë të NATO-s. Nëse serbët e veriut të Kosovës preken dhe nëse NATO nuk reagon brenda 24 orëve, atëherë do të ndërhyjë shteti serb. Vuçiç ka deklaruar se Serbia ka rritur gatishmërinë e luftës për shkak të forcave të njësisë speciale të Kosovës që po qëndrojnë në veri. Forcat e KFOR-it që po monitorojnë nga afër situatën e tensionuar në veri të Kosovës shprehen se kanë rritur numrin dhe kohëzgjatjen rutinë në të gjithë territorin. Kryeministri Alban Dudushi nga ana tjetër ka deklaruar se përzgjidhjen e situatës është shprehur i gatshëm për bisedime në Bruksel, një mundësi kjo e cila duket se është refuzuar nga pala serbe. Vetë sekretari i përgjithshëm i NATO-s janë Stoltenberg deklaroi se ka kërkuar nga kryeministri i Kosovës Alban Dudushi dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vuçiç që të ulin tensionet në veri të Kosovës, ndërsa shefi politikës së jashtme dhe sigurisë i Bashkimit Evropian, Josep Borrell, ka kërkuar që Kosova dhe Serbia të tërheqin menjëherë njësitë speciale të policisë, si dhe të heqin bllokadat rrugore në veri. Borrell tha se dialogu i ndërmjetësuar nga BE-ja është platforma e vetme për të adresuar të gjitha çështjet e hapura mes palëve, përfshirë edhe çështjet që kanë të bëjnë me lirinë e lëvizjes. Përpos tensioneve të palëve, Rusia nuk vonoi të japë krah Serbisë. Ambasadori rus Aleksandar Karçenko u pa të dielën në pikën kufitare të Jarinjës, duke shprehur mbështetjen e Rusisë për pozicionin e Beogradit, teksa tha se kjo situatë po shihet si shqetësuese në Moskë. Edhe mediat serbe me botimet e tyre duket se ushqejnë frikën e luftës. Gazeta kryesore Srpski Telegraf mbante titullin kryesor: Mesazhi nga Putin, serb dërgoni tanke në Kosovë nëse shqiptarët sulmojnë veriun. Shtuar këtu edhe deklaratën e ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov, i cili citohet të ketë thënë se nëse Serbia ndërhyn në Kosovë, ajo mund të llogarisë mbështetjen e Rusisë. Vendosja e reciprocitetit nga Kosova me Targat nxiti tensione në veri të Kosovës, në pikat kufitare Jarin dhe Brnjak, ku grupe serbësh lokal po mbajnë të bllokuara rrugët. Kosova kishte paralajmëruar vendosjen e masës së reciprocitetit për targat e veturave të Serbisë. Gjatë raundit të fundit të dialogut me Serbinë të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, ditën e nesërme presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen do të nisë që nga Shqipëria turin e vizitave në Ballkan, pikërisht në prag të samitit BE Ballkani Perëndimor, që pritet të mbahet më 6 tetor. Nga e marta deri të njëjtën ajo do të vizitojë Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, Kosovën, Malin e Zi, Serbinë dhe Bosnjë dhe Hercegovinën, vende që aspirojnë anëtarësimin në Bashkimin Evropian.